Ka që është të pëlqyen diet, atë shoh. Nuk ka ashtu. O, ashtu. Ka, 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 dhe me ty. Jo, sa e bëre, gjithsa e bëre. Jo, jo, s'di as çka flet. Gjithsa e bëre. Po s'di çka po flet. Po çka? Për ty nai sana? Atë nuk e di. Kështu miza në kapuç. Jo, s'ka. Po do ka punim me ta vizatu që as nuk mira me ty, as në listë s'kam. Atë shpresoj që mos më kesh në listë. Jo, po ti gabove me mua. Kjo është një prejve mbes. Fole direkt vetë sot. Personalisht, unë me ty jo. Dhe direkt dhe dje vetë që Ledi është më e sinqerta. Unë pas kam qenë me të futme vetë. Për mu, okay. Kam. Pas kam qenë me të futme, shumë. Jo, jo, më e sinqerta. Sa shi, unë e du mas shumë të mbot. Jo, jo, më e sinqerta. Po, ishte. Më e sinqerta. Më sinqer do të thotë unë nuk llogaris njëri tjetër. Sa Turqia? Jo, jo, se qofse unë i them sapo ti më e mira. Do më thënë që të llogaris. Vetëm një person. Dhe veç kësaj. Ah, ça ti pas ka vënë. Veç kësaj, po jo, më kam bërë se e shoh kur agim. Profesoria si as në listë, ej. Ti nuk jam budalla, o monika. Si as në listë, as ta bëj për inati ashtu, as nuk e. As unë nuk të kam bërë gjë për inati. Thjesht mënyrat, siç më thoni mua edhe unë ju aktë. Edhe kund ma e shkelu, na ma e pambrojtura. Ma e shkelu nga mu s'ke qenë ku se unë gjithë mund kam dimuar. Aja, aja, jo mu s'ko nevoj kërkush me dimuar. Edhe të këta të tjerët, kur s'kam fol keq për ty, edhe gjithë mund kam brojt dhe kam thënë Monika është ndryshë. Mos e përmen. A, mos e përmen. Kurse këte i thua që Santjana flet, dhe këte i do t'a dish që Santjana t'kam brojt. Santjana djetë thaj që nuk është e nevojshme që ti ta dish. Po për djetë mërë ti që shë marrën me Santjana. Po djetë dojë ta dje, pra për të fashën e unë. Pa, po mjena me punët të uja me konë mirësh? S'po mërë me punët e mija. Ti folë, po unë s'ko folë për ty. A po folën për Santjana me ty? Nuk po mërë me... A e ku përmene Santjana. A ta mbaroj unë të këtu me daj. Ja, hajde mbaro. Dje, deshe të dje që Santjana ka folë mirë për ty. Se se erdhe të ma thuash. Dhe unë po të them, duke që se deshe dje për Santjana, po ta them që dhe unë e kam bërë. Po s'po du më rëqashtu, po du me armen fort, vetë, në sy. Jo më të kam thënë, të kam thënë sy, ja u kam thënë dhe tjerve, ke qënë dhe aty, prezente. Po kom qef kur nina, keq me në thonë më stanin. Jo, jo, ashtu kam qënë gjithmonë, për gjithë. Mja nisa që qafoj një anash. Për gjithë. Për gjithë, po pabesi e paskër. Pabesi? Pabesi, pabesi. As që marë me ty në kërë shpi, jesë. Pabesi. As pak. Një fjali që thash unë dje kujdes me Santin flisë në pakten me radio. O pëse ndërhyre ti? O pëse dhe? Ju ju një katër, ne mos ndërhyme në. Kush katër? Unë mos ndërhyme. Ti, Ledi, tjetra. O, se ajo thamë ka shku nërva, ma shëmënika dhe Ledi. O, shqipë, unë nuk kap në këtë. Dhe ka edhe unë do shprej një mendim. E po gaboj, gaboj. Gaboj që hapoj. Pëjtë ti gaboj e sot që hape gojnë për e donë. Apo bëj si them unë e mos bëj si bëj unë. Janë në mësut gjithë që. Po tash, mas te, dhe unë e po bëj që ashtu. Mas te, po pra po, mas me, mas me. Gjitha. Të në gjitha ndodin pas me. Mas kujas, mas shqipës, mas shka pra. Qysh me shku bre, Santjana? Qështë që e ka thu? Mas te, e ta... Mas i të prom, kjo reagoj, ku fulla, unë edhe unë reagoj ta. Jo, unë nuk reagoj, unë reagoj, unë kjo me para. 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 Hajt ti edhe unë të përfshin nga dishka. Ti me këto terme, ku, ti më përfije, pu, o ki për dana, për që dana. Ti e minë ma përmende mu, më shkon njerëma kjo, më shkon njerëma kjo. Edhe ta shumë ty për i për të ngoj, këtu që të rejo për të ngoj. A kështë të full me ty, unë vlo. Para qive, kur ma thunë, nuk të ngoj, e sa të janë. Mas shpine ke mujt, ke po, hapsir, hapsir ke po. Si që ta, qëta, shumë malas. Grupi, A di shkoma të stila për t'i falë? Ma shpinë nësa kur si e ti qëto eq. E folje. Ani, ma se gjuj, pra. Unë e s'folje ma shpinës. Unë e ti thëmë si. Që është ti këmë thunë, për më shtiri mi u njekë, kur për falë një dishka. Për më shtiri mi u njekë. Për më shtiri mi u njekë. Për më shtiri mi u njekë. Mi u njekë. Edhe isha me shpeci. Edhe ta dini që ishë ku gjithë mas shpinës. E pëse e shprej një mendim për Ledin një ljudna. A, unë mos ta shprej, ti ta shprej. Ishte dashurimare. Pra, unë mos ta shprej, ti ta shprej. E dua, të dua. Unë mos ta shprej, ti ta shprej. Unë për ty, a? Mendimin, Monika, mendimin. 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 Mendimin e kështë e gabim. Dhe nuk është, jo, e ke gabim ti. A, kom përmen unë Santjana të ti. E ke gabim ti. Të ti, a kom përmen. E ke gabim ti. Veç ka lëzë që ta. E ke përmëndur Santjana, për ta përmëndur e ke përmëndur. Për dishka nëse. E ke përmëndur, nuk e kuptoj ke thënë, se qa ka kjo vajzë me mua. Po, edhe? Edhe? E ke përmëndur. Ku me ditë, pra që pas ka thënë ajo?
Si ku me ndit? Ajo. Santjana s'ka përmën kur të. Ti thesh thash mërë qysh mërë qa përthu mërë t'jam të qëta? Kur? Oh. Kur me ma shpjegomaj? Që thash mërë a the, mu më ka thënë ndryshe, mu më ka thënë ndryshe, atër unë ty. Së të këpëtë? Qysh? Që po fletë më vlash? Që të thua më jo, Monika? Që thash ti për Santjana, dhe që ka the? E ndrojta Santjana se kur s'ki një thonë sy? Jo, unë i fola ledit, nuk të fola ty dje, i fola ledit, ndëryre ti për ledit. Sepse ishte fjalla dhe për mu, që ishte ja, mos me folin asha. Po, mund pëflisja për ledin, me qa ndëryn ti, në mua bedin ti me ledit. O, tani edhe ju, do tani s'ke një folju që dyja, tani ju bot. Tani dashke ti në rrygë. E për kërë pate? Si, dy fjallë. Për ledin e për shua që do të bërë. Si që drejtove ledin, me thonë, a, ta shtu që goja, jo, sve. Si ta shtu që... Ti the, a, tani po flesni, jo, tani, të kjoj bjerë shumës. Tani po flesni, kur po flesni për atë x gjë që ju po flesni dje. Por nuk ishte mua beti Santjanës, nuk ishte mua beti Santjanës. Nerva tham ka shku, kjo dhe kjo, dhe ndrim tje, dhe kom drejt me folje, dhe flut nga më së përzi. Pikërisht, edhe unë lutem aty mos u përzi mua betat e mia. Sun thot në njëri para syve, më ka shku nerva kjo se sot pas kësaj. Mua, po pikërisht pra, nuk të thot, po flisni but, flisni. Edhe po do mangul po. Një nga një, një nga një, po vetëm buk të ha Monika se kshu këto si ke lar. Po, akoma. Sot për shef si komo. I laj unë edhe vetëm unë kam 3 ditë këtu. Që rri unë. Shu faleminderit. Ti vetëm ndrohesh okay, edhe ha buk. Shiqyr zoti që ndrohesh edhe ha buk. Ç'a 2 ditë? Ç'a 2 ditë? Nuk bo kapitalën në sens prej. Jo. S'ku pas. Që 2 dit ndrohesh edhe ha buk. Edhe ju keni shumë pauza ka 2-3 dit. Unë s'ku pas kur. Është ha buk. Vetëm kaq. Faleminderit. Ha buk. Vetëm tënden mos u shqetëso fare. E rëndësishme është që ti ti jesh rahat. Rahat. Unë për ziko. Ti ti jesh rahat dhe ti hedhësh lafet. Kur do. Unë pa hedhë i lafet. Kush fol para mëna. Një më të flasë, flasë, se i kam me fakte. I kam me fakte. E donë. Që ka qik për që ditë ty, e? I kam me fakte. Kitë, Shqiptaria e dinë që që to asë një lafë se këmë folë. E dim, e dim. Për që ditë që ka qik? Asë një, për që ato edhe më kam penalizu. E dim. Kur flasë me ty, flasë me ty. Nuk du të ndërry njeri kur flasë me ty. Edhe... Me ty nuk kam ndërryr kur. Shqipe, kur edhe kur e ke pas gabim, nuk të kam ndërryr, sepse të kam dash, edhe të kam vlerësu. Kaq. Më vërtet. Ti ke ndërhyr gjithmonë kur ka është bërë fjala për të tjerët. Për të mbrojtë të tjerët. Edhe, mos më pëlqen. Edhe, ja pra edhe. Kryesoria ke s'ku fol. Edhe unë du njerëz. Kryesoria ke s'ku fol. Don ku ku mos më desh të dikon kur vetën së don. E vash ti, o ti, o, o, Nardi, çfarë do bëte? Se pelav dhe ledin. Folet ti, se ti gjithmonë kështu flet. Vetën së don. Para syje. Ku do më dosh të dikon kur vetën së don. Në dhomë. Edhe me këtë dhomë e rëmë po. Se jeni konë shumë këtu edhe po formeron e tjetërin? Jo, nuk kemi qenë tafër, kjo shpreu pëlqimin që të dilte nga nominimi. Mërë veshtim. E ta është si pëlqim? Jo, nuk i pëlqim. Aha, dhe me thonë për lujë. Nuk i pëlqim, po, po. Kam ditë edhe unë, se ja thash. Kjo vetëm të kapët si ato macet që gërbishtin gjama. Arreta, se vjen një ovatë e tërë familje. I ke zemra vokë për nate. Kush mi pëlqen? Joven tjetër. I ke zemra vokë? Për largohë. Se këto pindroj, një ova, jo, një ova. E ka tri një ova me ty. E kanë këshu këta, së mojnë gjithë së bashkë. Jo, duhet lidhesh, po, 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 e këtë me donë. Duhet thuash më pëlqen dhe të bashofësh në javët në vazhdi. Kitë ka kalëzën. Po, dhe me lo një... Si, kur gjojës, bra, një kritë që do të talesh me njëjat e njerëzve. Me lo një pikë pytja, po. Jo, i po kritë që do të talet me njëjat e njerëzve dhe këtu jam unë ajo që është fej. Go away! Dili ashtë, dili ashtë dhe fluturim dili ashtë. Ome, jo, ra mos të fluturim të lutë ambasarë. Jo, jo,